Pjestarët e policisë të Tovës dje nga ora 13:35 minuta kanë privuar nga liria 22-vjeçarin Jemën nga Sarraqine të Tovës, tek i cili gjatë kontrollit të kryer është gjetur dhe konfiskuar marijuan. Ai është mbajtur në stacionin policor të Tetovës dhe pas dokumentacionit të plotë të rastit kundër tij do të përgatitet para shtres për kace. Dje rreth orës 22:50 minuta pjestarët e policisë të Tetovës kanë privuar nga liria 34-vjeçarin S.A., i cili më parë ishte raportuar nga gruaja e tij 34-vjeçare se rreth orës 23 në shtëpinë e tyre familjare e kishte sulmuar fizikisht. Pas dokumentimit të plotë të çështjes, kundër tij do të pasojë para shtres për kace. Pjestarët e policisë së Gostivarit dje rreth orës 12:30 minuta në rrugën Dushko Popovic në Gostivar me urdhër të gjykatës kanë arrestuar 39-vjeçaren Ejën nga Gostivari për vuajtje të masës së paraburgimit. Menjëherë pas privimit ai është dorëzuar në institucionin korrektues penal Burgu i Shkupit për vuajtjen e paraburgimit. Mbrëm 40 minuta pas mesnatë, pjestarët e policisë së Gostivarit kanë arrestuar 28-vjeçarin B.O. nga Negutine e Gostivarit, i cili ishte raportuar nga baba i tij, 50-vjeçar, se në shtëpinë e tyre familjare, ai po vepronte në mënyrë agresive. Njëti është mbajtur në stacionin policor për pastrimin dhe dokumentimin e çështjes. Pjestarët e policisë së Gostivarit mbrëm rreth orës 22 pas një raportimi të mëparshëm, në një park në rrugën Zhivko Brejkovski në Gostivar kanë gjetur një fëmijë të mitur që flinte në një nga stolat e parkut. Fëmia ishte nga Shkupi dhe në prezencë të përfaqësuesve të qendrës sociale, fëmia ju dorëzua gjyshes së tij.